Historiani Florian Bieber, që është një osi mjeri politikave në rajon, ka thënë se qasja përëndimin dhe i Serbis si non që të largoj Serbin nga Rusia, dhe për fatin që Kosova vej si është orientuar nga përëndimi, dy fuqit përëndimore, shë bëa dhe bëhe s'ka nëvojnë të jenë bujarë me të. A i tha se në këtë qasit të këqin mund të shpërblejen më shumë për shkak të tentatives për të i të reqër ka natyre. Veçanërrisht në mërëdhën e ndërmjet të Serbis të Kosovës, ku mendoj se politika amerikane për dhe jo e bëhes i nëm për të lërguar Serbin nga Rusia dhe duke veprore kështu janë të gashëm të neglizhën qështjet të demokrasis dhe shtetit të së drejtës brenda Serbis, por dhe të zelëshëm në një farë mënyre për të penalizuar Kosovën dhe jo Serbin, si të se Kosova prezumohet të orientuar nga përëndimi, për pasoj nuk ka nevoj që të jenë shumë bujare me të. Pra jemi paka shumë në një situatë ku nga njerë djemë të këqinë marrën shpërblim të malë, sepse duhet të binden që të vinë anë tonë. Në një farë mënyre, kjo është saktësisht një loj politike jashme transakcionale, cila në ky duhet ishte momenti ku politika i ashme duhet të rikëthe i vlerave, thot Bieber. Qëfar i bën ato vendet e përëndimit të besen se Serbia të të largën nga orbita ruse, u pëtë Bieber. Ka pasu një ndryshim që ditërrisht të kufizuar në rajon në lidhje me orientimin e politikës e jashme si rezultati agresorit rus. Serbia nuk është larguar nga politika e saj në thelbë dhe në fakt kjo është të pytje që i abëj e edhe vetës. Cili person nga qeverit e përëndimit besën se në kësaj qasje mund të bindet Serbia e udojeqën nga presidenti Aleksandr Vucic. Prokuroria e posashme spa ka njoftuar se ish ministri shëndetsi Silir Beqaj do të jetë nën masën detyrim paracitje dhe ndalimi dalis e shvendit. Të premë e në do të jetë dita ti e parë për du paracitu në byron komptare të etimit. Beqaj akuzot për shpërdorin dhe tyre të kryrë në bashkëpunim për dosin e tenderit të sterilizimit. Në gusht të këti viti kujtojmë se pati dhe tetë masa arresti me styre ish zëvëns ministri Klodian Riepaj dhe biznesmeni Ilir Rapaj. Të dy të arrestuarit akuzohen për akuzat e mashtrimit, falsifikimit dhe shpërdorimit të detyrus në bashkëpunim. Biznes me një rapa, ishë ministri shëndësis dhe zëvën si ti Klodian Riepa kanë udhëtuar së bashku ma avion nga Italia në qërëshorin e viti 2014, periud që si pas përkon me veprimet për të koncensionit. Në një reagim të bërë në gusht, Beqe i se ishte nevojshme të kryoj një operatori vetën për të bërë sterilizimin e paiseve meksore, pasi centrali sterilizimit në që nuk mbulon nevojat për të gjitha spitalet në vend. Sa i përket një esë time, biznesmeni një lirë rapa, ishë ministri shëndësis shprej se e ka njërë pas i morit dhe, dhe kontratat me të i ka firmosur për ne nevoja pune. Prej 17 gushti 2023 kras dy të arestuarve janë dhe gjashtë të tjernë në tim në masë siguria arestopie ose detyrim paracitje. Duke rikëthyre së rishetimet të nga spak për qështi e më partizani, shkrym njësëri sa lebrisha një bashkëbisedim online me shtetarë e se gjyqtari e Rena Gjoka, e cila ka në dorë dosjen e timit kundër ti, është në konflikt interesi, pas i pohoj që e ka shkarkuar nga detyra në vitin 1996 me akuzën për korupcion. Se Gjukacja Irena Maneku ka patur ka mas disiplinore, por nuk e dim nëse është gjoka, shikoni sa që shërake, nuk e dim nëse është gjoka man, kjo Maneku apo është tjetër në një ko, kur kjo është gjukacja që fshiet pra pa krimit, sepse ka kryu krim duke shke ligjën e konfliktit interesit, sepse kur ka shkuar dosja e tëra me mashtrime, një piramidë mashtrimi, ka qenë e detyruar nga ligji të deklarojë se nuk kam asë një konflikt interesi në gjukim në kësaj dosje. Berisha deklaroj se procedura për kompleksin partizani ka vetëm një shkelje dhe e jo mban firme në Krujë Ministrit Rama, pasi si pasi në kundër shtime ligjin, e këtheu nga të sportiv në zondërtimi. Në trajtimin e kompleksit partizani, nga Sali Berisha apo administrate e ti, po, ka një shkelje, duhet jemi sinqert me ju, Dhe kjo shkelje është banë firmë në Edirams. Ja ku e kemi. është Edirama që në kundërshtim me ligjë në urbanistikës. Në një kohë kur, këllu i partizani nuk ishte këthyrë pronarvë, po ishte pronë shtetërore.